Arrestimi i Safet Gjicit, i cili deri më 16 qershor drejtonte bashkinë e Kuksit, do t'i çojë përsëri banorët përpara kutive të votimit. Ligji zgjedhor nuk e detyron në asnjë rast qeverinë të shpallë mungesën e një kryetari bashkie në detyrë, pavarësisht se dekretimi i datës së zgjedhjeve është ekskluzivitet i presidentit të Republikës. Në rastin e shkarkimit të kryebashkiakëve, i takon kreu të qeverisë të çojë vendimin në presidencë për vakancën e krijuar, dhe më pas kreu i shtetit është ai që vendos për shpalljen e datës së zgjedhjeve të reja. Deri më tani Këshilli i Ministrave nuk e ka publikuar ende vendimin e shkarkimit, përpos deklaratës së dhënë gojarisht nga ministre e Financave Delina Ibrahimaj. Fakt, Këshilli i Ministrave mori një vendim për shkarkimin e menjëhershëm të kryetarit të bashkisë së Kuksit. Deri më tani Këshilli i Ministrave nuk ka publikuar në fletoren zyrtare vendimin e shkarkimit, çka do t'i hapte rrugë dërgimit të vakancës drejt presidentit për të shpallur zgjedhjet e reja. Pika 3 e nenit 10 të kodit zgjedhor parashikon që në rast ndërprerjes së mandatit për shkaqet e parashikuara në nenin 115 të kushtetutës, zgjedhjet mbahen jo më parë se 30 ditë dhe jo më vonë se 45 ditë nga data e njoftimit të ndërprerjes së mandatit. Në rast ankimimit të organit të shpërndar ose shkarkuar, zgjedhjet zhvillohen jo më parë se 30 ditë dhe jo më vonë se 45 ditë nga mbarimi i afatit që ka organi i shpërndar për të ankimuar vendimin e Këshillit të Ministrave në gjykatën kushtetuese, kur kjo e drejtë nuk është ushtruar, ose data e vendimit të gjykatës kushtetuese, në rast se është ankuar në këtë gjykatë, brenda afatit të nenit 15.2 të kushtetutës, pra brenda afatit kohor 15 ditë. Në çdo rast presidenti i Republikës nxjerr dekretin jo më vonë se 48 orë nga njoftimi për shpërndarjen e mandatit. Pas dekretimit të datës së zgjedhjeve, është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, institucioni i cili më pas cakton afatet për kandidatët dhe koalicionet që do të marrin pjesë në procesin zgjedhor. Kujtojmë që zgjedhjet vendore të 14 majit nuk janë certifikuar ende plotësisht, pasi vijon procesi ankimimeve.